nder njeriu të punës, nder artizanëve të vegjël dhe zanatçive duar art. Është ky motivi me të cilin u nisa sot nga godina e televizionit dhe më rrita në një mëngjes të nxehtë vere ndan lanës tek pallati Meshigjeta me një adresë në xhep, adresën e Kovaçit Behar Podaj. Ju përshëndes miq, jam pikërisht nën pallatin Meshigjeta, një prej simboleve që tregojnë cila është dalja ose edhe hyrja e Tiranës. Jam këtu për të shkuar tek punime artizanale, ku punon për shumë vjetësh artizani duar art Behar Podaj. Ai është hekur punues, po gjithashtu edhe kovaç, një zanat në zhduke, që sa vjen para dhe rrallohet këtu midis atyre që e quajnë vetëm artizan. Por do të mësojmë shumë sekrete nga kjo punë, hekur punuesi ose kovaçi Behar Podaj, më diçni. Usa Behari është 52 vjeç, ka ardhur herët në atelier rreth orës 8, ka ndezur forxhën e vogël me gaz dhe ka nisur të rrahë në kudhër shufrat e skuqura. Mendjen e ka tek miqt, tek porositësit, por edhe tek familja, sidomos tek një prej djemve që e ka larg në migracion në Indonezi, dhe kash në Tiranë, për Usa Beharin si kurier familjar dhe si baba, jeta rrjedh qet në normalitet të plot. Mirë mëngjes, punëmbar. Mirë erdhët. Usa Behari, si jeni? Mirë, si kaloni? Mirë. Me shëndet? Po, mirë kemi qenë. Behar, të gjejmë në punë. Po. Duke punuar, forca është e vogël, shumë interesante. Është një forcë, me sa duket nuk është me qymyr kjo. Nuk është kjo. Ndryshon nga ndryshon nga forca që është me qymyr. Kjo është një forcë që punon me gaz, por është në momentin që nuk duket se është në momentin e mbarimit të gazit. Ah, interesant. Kjo, kursor kjo punishte tre gjëra kryesore bazë që janë kudrën, gazi, edhe tovolina. Pak sa tre gjëra nuk mund të realizosh. Me këta tre gjëra... Gazi është kudra, kudra edhe kjo tovolin që ka ato format, që me këto format që ndoset duket si beturina, me këto mund të realizohet shumë gjëra. Atëherë, unë duha që fillimisht të pyes mjeshtër, po? Që pyes për jetën tuaj. Jetën tuaj, i dashur Behar, sepse çdo njeri, çdo personazh e ka një histori, e ka një origjin të punës që ai bën. Po. Atëherë, fillimisht do të pyes, nga jeni, Behar? Po, unë jam nga Shëngjergji i Tiranës. Shëngjergji i Tiranës. Shëngjergji i Tiranës. Brava Marit Dajt, po. Po, po, dhe jam. Unë kam atje keni rreth, lindur? Atje e kam lindur, atje kam arruar edhe arsimin e mesën dhe pasën e jemi shkëputur si gjithë të tjera që kemi arë këto. Edhe jam përqëndru kërësisht të kjo punë, sepse kam vite prej rreth që nga 97 e këti merem kërësisht në këtë punë. Behar, kam përshqipin që në Tiranë, aqës edhe në gjithë Shqipërinë, zanatet janë një pjesë e bukur e trashëgimisë familjare. Mund këndo të këshu dhe me juve, ndoshta prindri tuaj jam ardhë ato me punimin e hekurit, me forxhën. Po, kjo është e vërtet, kjo është i trashëgume, bile si që kam trashëguar edhe disa nga këto veglat nga babaj, si që është kjo kudrë, është një marset e vjetër, për ja që... Kudrën pra e keni nga babaj. Jo, është të rëshgumë, ajo. E të rëshguar. Edhe kjo kula... Aty keni një marset, po? Një marset, edhe vjetra e vjetra që kicja... E të rëshguar nga babaj, po? E dalta që janë këtu, që nga brapa në basa si zduken. Dalta, pinca, qëfarit duhet pra një... Qëfarit duhet një kovaci, po? Kovaci, këto e të rëshgumë. Ka punuar pra dhe babaj juaj, kovaci. Për te i babajt, nëse juve jeni interesuar? Ka qenë, paka shumë është marrë dhe gjyshi. Edhe gjyshi? Edhe gjyshi. Atje, në Shëngjergj, kam pasur babaj ose gjyshi një dyqan kovaçane? Po ati ka pasur, po të thurë si një dyqan të vogull, la bolan, shumë, po ishte për nevoja të asaj kohë që ishin për bujësie, për vegla. Po, vegla pune. Vegla pune. Lopata, kazma. Kazma. Bile, me sa di se kam parë në një fshat tjetër, afër Shëngjergjit, afër qendrës, në Shënëmëri. Po. Atë kanë parë dhe një ustad tjetër i cili mbante në punishën e tij edhe disa parmenda. Po, po, kjo është... Kovaçi me sa duket merret edhe me parmendën, a? Është mos e saktë kjo. Edhe këto i kemi kaluar në përdorë, se vetë koha, vetë periudha asaj kohë që i donte. Ka qenë nevojët e bujqëve, për fundit. Po, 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 me kazme, me lopate, prej, kështu,
Barova shkollën e mesme atje në Shëngjerë. Barova shkollën e mesme atje, pasi barova shkollën e mesme, un shkova në ushtri, barova ushtri, masanaj siç u hapën këto demokracia, i ka dhënë nga 97 jam këtu. Je këtu në 97. Ku ke punuar? Do të thotë ke qenë emigrant. Ku ke punuar? Un kam punuar kryesisht po me punimet e hekurit, kuptohet se atëherë ishte edhe i specializuar dhe si sot. Ku keni punuar? Në cilën vend? Kam qenë në Greqi fillimisht, në Salonik. Të Greqis, atje kam nisur pak a shumë si nimës me këto punimet e hekurit, pasane jam kësujuar, kam shkuar edhe në disa vendet të tjera për të specializuar. Nuk është Kaqeleza Nati Kovacit. Për të bërë një shufër metalike, një sy të rrumullakët për metali, për një kangjell obore së tavolinë verandash, duhet edhe mendje, duhen edhe skica. Këto janë disa sy që është kjo, disa element që këto mi kanë kërkuar saldatorët. Pra, kam dhe një linjë për saldatorët. Linjë prodhimi që kërkojnë saldatorët. Çfarë do të jetë nesër ky detaj, po them kështu? Çfarë do të jetë nesër ky? Kjo thjesht një lule, mund ta quaj një dekor që kjo mund përdoret në porta, ka shumë funksione që mund të kryesh me këtë. Kjo është rastëse sepse vin kjo ka dimensionin këtu, koka që e duan është 10 cm dhe gjatësia e ka kjo është 20 cm sipas porosisë që ato duan. Punoni me skica. Pak a shumë në mënyrë shkencore. Po, kjo është, nuk vin sepse pas punove këto nuk mund të nxjerrësh edhe dimensionat qoftë portës, qoftë një... Nuk realizohet dot. Nuk realizohet dot. Sepse shkon me një shikim. Është e lidhur zinxhir. Është e lidhur zinxhir. Është e lidhur zinxhir. Bravo, mjeshtër, bravo. Punë, durim, talent dhe vullnet shumë për të punuar. Po, kjo është një punë që kërkon shumë durim. Është një punë e bukur, por do durim patjetër që kërkon. Hey, po me to, po them, drasa xheza juve mund të shpjegoni edhe atyre që duan të mësojnë. Që t'jeni hekur punuës ose kovaçën? Po, pa tjetër që kam pas të interesu që kanë narë, po kanë jetë një periudhe të shkurtën. Gjëndër shkallë, ka dashë të mësoj, ka ju. Për të mësuar, edhe kjo ka qenë më të mëzdoshme që unë e vendosa këtë, se unë kishe dhe të tjera. Pra tavullin e zezë? Vë dohet që unë t'jo shpikoja. Po, që mund t'jo shpikoja. Këta duke pasuar që ka forqa me nxene metalit dhe duke parë këto fotografinë edhe ja të rëgosha dhe. Element tjetra është një hekur, kjo është një lam, që edhe kjo me këthimin e saj me formën e vetë, e thjesht e bukur. Po përpiqem Usta Beharit të fantazoj përse do të shërbejnë lama dhe elementet e tjera në formën e syrit. Po përpiqem të fantazoj për çfarë do të shërbejnë. Po, to si që thash, këto janë për e disa element që i kanë kërku dhe i duen këshumë basë punës që ato kry. Po, i kërku një saldator, nështë? Një saldator që nuk kanë kovaçone, e kërkojnë për të prodhuar këta. Do t'jem pjesë kanjëllës, nështë? Këto janë pjesë kanjëllë, këto përdojnë këtë kanjëllë, pjesë këmbash, të këto volina, të këmbë, këmbë shumë. Kryjnë disa funksione në varsit që ai e përdor. Ju edhe këtu keni, Usta Behari, edhe këtu keni disa tavolina. Po. Kam përshtypjen që bazamentet, me cilën qëndron tani edhe kjo pllakë me meri. Kjo përveç ju e keni prodhuar, ju e keni bërë këtë Usta. E ju është këtë tavolinë. Përveç së pllakës me meri, kjo gjithë është realizuar me dorë. Nga ana juaj, Usta. Po, të gjithë këto punimet, shkallëzimet, punimet, kthesat, që të gjitha edhe këmbët, edhe këmbët. Është punuar edhe me këtë. Ato që thatë juve që marrin formë pasaj këtu, nga forxha, ju i ktheni. Ja, kjo si që është tu për shemë, si që është dhe kjo ajo mund të dalje në atë formë. Po? Ajo delë në formët të tila dhe format nga më të ndryshme. Metali mund të realizohë shumë gjëra. Si që është dhe kjo, të shërdanin, aksesorët të ndryshme. A mund themi, Usta Behari, a mund themi se puna e Kovacit ka sekretet e vetan? Po, pa tjetër si çdo lloj pune, edhe puna e Kovacit, ka dhe jo të sekretet e vetë.
Ju është dashur kohë se këtë mësoni do sekretet. Patjetër, patjetër. E keni zbërthyer një nga një sekretet. Do shumë, do kohë. Do vite, ndoshta. Vite, vite, vite. Do kohë që të arrish. Në këtë rast sa vjet keni që punoni? Unë që nga 97 ai bie gati 25 vjet, 25 vjet që unë merrem me këtë punë. 27 vjet. Okej. Në kaq kemi rastin pra që të ndjekim këtu në punimin tuaj disa nga punimet tuaja. Unë do të quaj me kuptimin e plot fjalës punime artistike. Tryeza metalike, mjaft të kërkuara nga qytetarët në Tiranë, sepse me këto tryeza, me këto tavolina pra, mbushen oborret, mbushen verandat, mbushen balkonet e shtëpive, apo jo? Po. Janë objekte të kërkuara, edhe të rralla gjithashtu, sepse diçka punohet me dorë, apo jo? Këtu është 100% me dorë. Këtu punohet, realizohet sipas kërkesave të tyre dhe në ato bin kërkesa dhe ne e plotësojmë as dëshirat që ato kërkojnë. Okej, tani dua që nga dalë të dërgoni edhe punime tjera, sepse shoh këtu i keni të ekspozuara. Ja të kja, si pjesë ka një lashtë më duken? Ajo është një varse. Ja shikaj kërë? E kërtuar janë disa pjesë që mund të hedhe në përbeturin, ajo është një zingjirë të motor segës, unë e kam sajuar dhe këkëthyur me gjithë ato sy gjerato, motorsharre. Po, interesant. Edhe kam bërë një montimin që është një varse për robash. Robë, okej. E thjesht, por që e nevojshme. Edhe kjo tjetra kështu. Tu kemi disa element të prodhuar, si dekor për të parë, për shemb për si linjë prodhimi që vinë e marrin dhe bëjnë porosin që duam këta apo atë. Ngjyrat janë bazë të dyshim. Edhe këto besoj pjesë kangjëllash. Po, po, këto edhe këto pjesë kangjëllat, shkallët. Edhe këto kam karrige, kjo është. Wow. Kjo, ajo është një shishe, do mësruar një shishe vere, pa përshë që ka dhe një shishe tjetër, një bajce, për një shishe vere, për po. Ajo një pishtar, sa koma s'kam dhe në ato, që të ndosë si ndryqus. Këta e në disa, edhe këto, kjo një këmbë karikesh, të porositura, këto, këmbë karikesh, sa e bukur dhe kjo ustan, shumë e bukur. Kjo një dhe kjo ishte një porosi për të vendosur dhe plakon beti këtu. Është mbajtse, mbajtse besoj? Kjo është tip mbajtse si punë zbukurimi që vendosin diçka si për këtu. Po, një vazo, në një enqeqi, diçka tjetër. Por mua më të rejtë shumë më mëndin, tja të regojmë edhe për mesyrit kamerës, edhe kjo pasqyrë në formë gjusëmane. Po, gjusëmane edhe këta. Shme bukur dhe kam përshqipin që sidomos vajzat dhe gratët e përqeni shumë. Fix fare, fix, vese vjetë shumë edhe për këto parukerite që i marim këto këshu edhe. Exact fare, ja ku është edhe tavolina dhe bitë është vendosur dhe pasqyrë në formë gjusëmane. Gjusëmane, është realizuar dhe ideja. Kure keni realizuar të mjeshtë? Kjo ka rreth një muje pak shumë që e kam rëgju si pas i desh që kam unë këshu edhe. Ka ardhur zonja për të parë, aje që ka bërë porosi? Këto zonja e mori, po këto të parën e lash këtu edhe aja mori dhe iku dhe lash për ta... I ka përqyrë, puna që ka marrë. Shumë e bukur është, ka shumë estetik, ka elegancë, delikatesë brënda. Edhe kjo për është një të vërri që mund të vendose në koridore dhe mbjeta. E thamë, vendose dhe kjo në koridore, shumë bukur. Edhe kjo një tjetër tip diamanti, ato të tjere atë janë të levishme, rrëthojnë këshu edhe. Ato e mbajtë se për vazët e lullet, një ndryqus, edhe këto tjera, si që që shikoni, edhe këto ndryqus, si dhe mos aja ty, po janë të pa, të prodhuar, po janë të pa montuar. E qa. Hej, sa shumë mund duhet, aty janë disa nga produktet që mund vinë edhe t'i marrin, si bas se këto janë të përfunduar dhe këto janë më të kërkuara. Këto kam ekspozuar, këto që kërkohen më shumë. Për shkak, si që kemi bëj një, këto janë zambak. Ja, janë e nxini, lutem, të të shikojmë. Ja, kam, kisha edhe të ekspozuar aty unë. Përse që bëjnë këto t'lutem? Këto vini... Këto në formë hingash. Hingash, po kjo nuk është montuar që të mori formën e zambakut, si që kam një të montuar atje. Do të tjetë pjesë në bajtës e zambakut? Të zambakut. Metalik? Apo... Po, këto janë... Po, kalli gruri. Bravo, kalli gruri. Si janë me mustaqe dhe pa mustaqe që janë gruri shu. Dhe këto, këto janë disa aksesor që morin saldatorët për plaka për montimin e të kanjëllot. Qa, një lutin, bërë një lutin ato kalzat e grurit,
I lutem. Ja, kalzat e grillit. Janë disa dhe disa lloje, disa nga këto dhe disa lloje të forma, po unë akoma nuk e kam. E di pse jo kërkoj këtë gjë, sepse jemi tamam në kohën kur në mjaft fusha të vendit tonë është kohë e korrjes së grillit tani. Dhe sa bukur i keni sjell mjeshtër. Sa bukur i keni sjell. Është janë kalzat e plota tani. Është edhe këtu mundi i djeshës së bujqve tan, të cilët ndoshta një ditë do të vinë tek ju dhe mund t'i marrin, t'i kenë si kujtim, në shtëpitë tyre. Po, edhe ka pas raste që kam bërë dhe kështu, këto furat e kam demonstruar përpara kështu si punë reklame kështu me këto. Bravo. Kalzat e grurit. Kalzat e grurit. Bravo. Tu është jeta e bujqve tan. Është buka jon apo jon? Bukur. Po, po. Pëlqen. Ishte vazhdo, kusa Behari ka vendosur të tjera shufa që me së duket me duar dhe ti të arta du t'jabi formën si pas përësishve, sigurisht. Foqa pra është përshiri ndezur, apo jo? Po. Sa orë punon, kusa Behari? U filloj që nga ora 8 e mëgjesit dyqani është e hapur, e deri nga ora 6 pasdite. 6 për karase që rrje dhe se vinë njerëzit edhe si pas kërkesat. Si pas kërkesat mund rrje edhe orat më të zgjatur. Atëre flasim të për njerëzit, usta Behari, por unë dojmë se pak edhe për familjen të uaj. Po, unë kam 3 fëmijë, kam nusën edhe nana. Qofshë me je dhe me shëndet gjithë së bashku. Faleminderit. A mund themi që kjo punishte, ose zanati juaj, i kovacit dhe hekur punuesit, kanë qenë një bazë mirë ekonomike për familjen të uaj? Keni 3 fëmijë? Po, thurë se kjo... Me këtë tre fëmijë, me këtë janë të arsimuar të gocë e madhe, është një tre të shkollë. Pra, me të ardhurat që merë një nga punishtë, nga puna juaj? Me këto kemi majtë familjen dhe të arsimuar dhe fëmijë. Vajza juaj të atë juaj tani studion? A studion për biokimike, shkencët e natyrës, është një tre të. Bravo. Njëkosisht është dhe në punë. Suksese, edhe punon, bravo. Djali madhë, që është 28 vjeç, ajo është lërguar në emigrim si gjithë të tjerët. Edhe ajo është lërguar dhe është migrim. Është në emigrim, djale, po? është në emigrim. është afër apo larg? Ai çuni do dhe shumë larg. është në Indonezi, në Jakarta, në qytetin e Indonezisë. Rase prava. Edhe kam dhe një të vogël, çuni i pleqërisë. Ai ka marruar tash është maturant. Duke dhënë provimet. Maturant në gjimnaz, pra. Te gjimnaz. Ai edhe ky plus gjimnazit pjesën tjetër plotson me punë. Bravo. Është në punë. Qofshi mirë, dhe zëtë të po, qofshi mirë. Edhe jo, pensioniste, po. Shpi, nusën e kam dhe ajo është të konsuarët. Dhunë vetë si që po e shikoni, jam këtu. Okej, okay, shumë mirë. Pasi prodhojmë këto elementet, ose porosia që është dhënë, metali pasi prodhojt, do pastrohet, ajustohet, pastrohet, dhe si që vishet njëriu për të mbrojt nga stoti, edhe metali duhet të mbrojtur nga ndryshku. Duhet të mbrojtur nga ndryshku. Detyrimisht. Po, është domosdoshme. Masanaj kalohet për bojë që boja është sa për një syu i pamjes, por jo për të mbrojt. Mbrojtja është tjetër. Pra, ju bëni këtu, usta, edhe punën e bojaxhiut. Po, edhe kjo e kërkon vetë puna këto. Po, këtu keni dhe pajisët tuaja, shikoj që keni pajisët tuaja këtu. Janë dhe keni këto. Keni veglat e bojaxhiut, pra. Po, janë që të gjitha këto, se pak vegl do, por do mjeshtëri shumë. Do shumë mjeshtëri, edhe bojaxhiut. Bojrat janë me, po thurë se me qindra llojet të ndryshme. Bravo. Të bojrat për metalin. Çdo gjë këtu është për metal. Çdo gjë këtu funksionon vetëm me prodhimin e dedikohet metalit. Metalit. Tani më shpjegot lutem punën e bojaxhiut për metalet. E ke mësuar vet apo në emigracion në Selonik? Jo, faktikisht e kam mësuar ne nga jashtë. Kam qenë në 2-3 shtete që un kam shkuar për të punësuar, për të specializuar për të pa. Jo se ku keni qenë? Un kam qenë qyk në Kosovë. Kam qenë në Maqedoni, kam punuar, kam qenë në Preshev. Kam qenë të Tetov të Maqedonisë.
Sa më shumë që ndrësht të kju, aq më shumë mëson. Usta Behari. Do të vazhdojmë përsëri dialogun tonë. Kolegu im, pa fokuson në syrin e kamerës, disa vegla, vegla që i përdorin zonjat në shtëpi. Pa, si që është... Masha, kacia, përsëri, një kaci tjetër. Po, e, kam përshimin tani më shumë të përdorë në familje, në fshat më shumë, a? Po, ka këto zakonisht në fshat përdorën, po ka dhe raste që i morin edhe këtu si për pamje kështu si kjo, që siç është kjo e kompletume që e vënë tek oxhaku kështu. Tek oxhaku. Komplet e ka bajse po. Përcume. Pra, siç është kacia, të gjitha të dalë nga duart tuaja. Po, këto të gjitha të prodhuara se një lloj shtese nuk ka kjo, të gjitha të prodhuara nga dora ime. Edhe kjo? Siç është një tovolina dhe kjo formë diamante. Rotulluese, po, shumë e bukur. Rotulluese. Tu kemi një biçikletë. Po, një disk biciklete. Një disk biciklete, të sajuar, dhe vendos një tovolini plak xhami aty që nuk e kam vendosur, vetëm se e kam realizuar kështu. Tani, unë duhet të pyes Usta Beharin në lidhje me zanatin e bukur të kovaçit dhe hekurpunuesit. A është tani jeta juaj puna si kovaç dhe hekurpunues? A është jeta juaj? A e doni këtë punë? Jo, unë këtë pa këtë nuk mund të rri. Kjo pa tjetër që ne e duam edhe nuk ke mërzitem që kur hapën në mëngjes, unë me këtu punë e bëjmë me shumë pasion. Se me këtë kemi filluar ka shumë vite dhe me këtë besoj se darë Zoti në leje ta përfundoj. Po, përveç se pasionit bani dhe ekonominë e familjes, së bëjmë me këtë punë. Pa tjetër, me këtë kam bajt familje, me këtë kemi bërë shpijat, aj sa sil, aj që tardo sa mund të silu kjo. Me këtë. Usa, si me ndonim? Ka shumë njerëz, ka shumë burra që për fatin e keq zëndon një qoshe në një hije dhe tani në verë, pinë kafe dhe pothuajse janë përjashtuar, e kanë vetë përjashtuar veten e tyre nga puna. Por unë kam përshtypjen që ai që do të punojë e gjen një punë. E gjen. Si mendon? Kjo që po thuat ti është më së vërtetë. Çdo njeri e gjen vetë veten në drejtimin aty ku ai e shikon të arsyeshëm. Po. Ti siç më them ti të pjesë. Ky miq ishte reportazhi kushtuar njeriu të mirë, Kovaçit Behar Podej, që e mban punishtën e vogël hapur edhe tani në verë. Ai është i vetmi kovaç në gjithë zonën e pallatit me Qeljeta, deri në tufinën e largët në lindjet e Tiranës. Dhe unë përsëris, nder njeriu të punës, nder artizanëve dhe zanatçive të pakët që për fat të keq sa vijnë e rrallohen. Takimi radhës pas një jave. Ju përqafoj kudo qofshi miq. Punë, punë dhe vetëm punë. Vetëm punë. Faleminderit. Faleminderit ju. Jepë së mirat.